Waiting for the Pope, në pritje të papës, është koncerti organizuar nga Teatri Kombëtar I Operas dhe Baletit dhe Ministria e Kulturës, I cili pas shfaqjes së parë në qytetin e Durrësit, është transferuar në katedralen Shën Palit të Tiranës. Vivaldit, Mozartit, Bahut dhe Tonin Arapit erdhën të interpretuara nga sopranoja e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit Mariana Leka dhe mezzo-soprano Vikena Kamenica, kori drejtuar nga Dritan Lumshi dhe orkestra e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit me dirigent Edmond Doku, por me emocion ishte leximi I materialeve. A vetë dashka I piri Zotit një natit vetë me zbutu? Ndërmjet njerëz vëm kam plasnia, robe mbretën krahë shkuen, pa ullit shqierzore u shkuen. Aktorët interpretuan vepra homazhi për Nën Terezën, shkëputur nga libri Nën Tereza me Shqiptarët, homazh për Gjergj Fishtën, shkëputur nga libri Vallja e Parizit, si dhe homazh për Vicens Prenushin, shkëputur nga libri Gjeth e Lule. Ndërkohë koncerti Waiting for the Pope në pritje të papës do të transferohet në qytetin e Shkodrës, ku do të zhvillohet në katedralen e Shën Shtjefnit.